Ka qenë kjo deklarata e deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saliani pas përfundimit të kësaj seance e cila zgjati shumë pak, kjo për shkakun e vetëm të bllokimit të punimeve normale nga deputet të opozitës sërish të seancave plenare. Kam të lidhur në këtë linjë të drejtë për drejtë sërish kolegen e Siona Konomi. E Siona, shumë shpejt përfundoi, u ngritën kartonat, u miratuan, u hodhën poshtë, një përmbledhje të asaj se çfarë ndodhi, çfarë pam e pam, çfarë nuk pam, nëse mund na e thuash. Po, nuk u se ka shumë gjyra që nuk u duku në fakt mai shumë kamera sa transmitoj nga seanca plenare, për ta përmbledhur shkoj vetëm 12 minuta, dhe pse që një rendite shumë intensiv për sasin e numrave të akteve në rendite. Megjithatë, duhet të nënvizojmë që opozita kësa e radhe që më e përmbajtur, kishte vetëm pankarta dhe zhurmues, por jo karriget grumbullura në foltore, nuk kishte flakadan, nuk kishte kapsola, nuk kishte as gjënga ato të cilat mund të qarta dhe të ndëshkon me përjashtim derin 2 muaj. Kështu që në këtë këndvështrim edhe kryetaria kuvendit, Zoja Nikola, largoi nga salla një numër të konsideruar të gardistëve duke reduktuar numrat e punonjës të sigurisë, duke relaksuar pak edhe marrëdhënien në parlament. Kështu që i vetmi moment që mund ta qojmë tensioni ishte një rast kur Albana Vokshi dëshiroi që një pankartë si vrasje demokracisë t'ia drejtonte kryeministit Rama t'ia vendoste përpara fytyrës, por ishte një episod shumë i shkurtër pa pasoja. Të gjitha pankartat ishin në anglisht, duke dashur të përcjellë një mesazh të ndërkombëtarët me çështjet kryesore që shqetësojnë opozitarët nga po themi sistemi i marrëdhënieve parlamentare, reforma zgjedhore komisione tetimore deri te çështjet megonigal apo të ngjashme si këto. Ndërkohë që mungoi Lulzim Basha, ishte kryeminist Rama vetëm për të marrë pjesë në votim, ndërkohë që alat të tjerë të opozitarëve, zoti Dule apo zoti Duka, ishin të distancuar në fund të sallës dhe si zakonisht nuk ishin aktor në aksionin kryesor bllokues të foltores. Edhe zonja Tabaku, deputeta që zakonisht e mbështet grupimin Bardhi Berisha, edhe ajo qëndroi në fund të sallës në këmbë, por nuk u angazhua drejt për drejt. Të njëjtën gjë bën dhe deputetit e Bashës, por ndryshe nga Tabaku që qëndroi në këmbë për të shprehur lloj solidariteti, zoti Ali Beaj apo zoti Çollaku apo zoti Arbia Galliu që janë të grupit zyrtar të PD-s së Bashës, qëndruan në karriget normale siç bënin edhe ata të Partisë Socialiste, duke mos shprehur asnjë shqetësim për atë çfarë ndodhi në seancën plenare. Kështu që do duhet të shohim në fund se seancë nëse Partia Socialiste edhe për zhurmuesit apo për të protest të moderuar të opozitarëve do të kërkojë apo jo masa ndëshkimore. Teksa sot munguan Flamurnoka, Gazmend Bardhi, po ashtu Nalbati, Bledion Albati dhe zoti Aslan Dojgjani, të cilët seancën e shkuar bllokuan presidentin e Republikës të merrte fjalën, ndërsa në seancën e Komisionit të Edukimit dhe të Medias bllokuan dhe patën skena agresive ndaj Flutura Açkës që ndryshe nga ata mendonte ta bënte Komisioni Parlamentar online si kryetari i këtij komisioni. Do të shohim nëse edhe Saliani, që sot udhëhoqi aksionin opozitar në mungesën e Nokës dhe Bardhit, do të ketë bashkë me ndonjë tjetër ndonjë aksion apo jo ndëshkues nga ana e majoritetit. Por ishte e pa kuptueshme sot se kush i kishte ato pajiset zhurmuese, pasi ato janë vogla, mund mbahen në xhep, mund mbahen në çantë dhe ne kërkuam me kamera dhe me sy për të kuptuar se kush i kishte. Kemi parë vetëm te zoti Saliani një pajiset të tillë që kemi mund ta shquajmë dhe dokumentojmë. Gjet për të parë nëse për këtë pajisje zoti Saliani do të ndëshkohet nga kuvendi me një ndëshkim që në çdo rast nuk shkon deri në 2 muaj, pasi ky nuk është rasti që rregulloria parashikon. E sa më faleminderit dhe le të shpresojmë që në seancat në vijim do të kemi një funksionim normal të seancave plenare në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit e Siona.